Ky emision mbështetet nga Birra Pea, Alba Ceramika, Jysk dhe Kava. Çka po ndodh me procesin e veteranëve të luftës së UÇK-s? Çka thonë përgjegjësit që ishin në komision dhe çka për aktakuzën që ka ngritur prokuroria për këtë çështje? Sa ishte numri i vërtet i atyre që luftuan dhe si do të trajtohet përfundimisht kjo çështje? Rrezikon numri i madh i veteranëve edhe buxhetin e Republikës së Kosovës? Çka me transformimin e FSK-s në Ushtrinë e Kosovës dhe me dialogun me Serbi? Për këto, për herë të parë pas një kohë të gjatë dhe ekskluzivisht në Rubikon, sidomos pas aferës së veteranëve, kthehet shefi i shtabit të UÇK-s, ose ish shefi i shtabit të përgjithshëm të UÇK-s, ish kryeministri i Kosovës, zoti Agim Ceku. Mirë se në Rubikon. Mirë se gjeta, faleminderit që kujtuam, keni ftuar. Faleminderit për jush. Në fillim, çka po ndodh me këtë proces? Pra, u akuzuat edhe ju, u bë shumë zhurmë, kishte edhe një dorëheqje të një prokurori. Më intereson fillim si e pat ju që shkoi gjithë procesi. Po, normal se nuk është lehtë që pas pothuajse 20 vjetëve punë, veprim, angazhim, sakrificë për vendin që padrejtisht të fyhem, të akuzohem apo të në këtë formë, çfarë është. Kështu që normal se nuk ndihem mirë, as unë, as familja ime, as miqtë e mi. Une kur jam emëruar nga ish kryeministri zoti Agim në këtë detyrë, pas tërheqjes së sekretarit më hershëm, jam kanë qenë plotësisht i vetëdijshëm se po i hyj një punë, po e marr përsipër një punë shumë të ndalikuar, shumë të ndihshme, dhe nuk kam pritur që do të trokitem pas këtij procesi, por me thënë drejt nuk kam prit as që do të goditem kaq fort sa godit tani. Kështu që sa po mbrengos aktakuza, mu ma shumë po mbrengos procesi, pasi pytet ashtu, si ka shku ky proces, si po ecë ky proces, dhe më thëmë që jemi zhgënjym këtë formë, me jo profesionalizmin, me pak profesionalizm, me pak etik, duke u përfil ky proces, dhe si tillë në këtë fazë që ne kur bisedojmë, unë e konsideroj si proces të kompromitum, e konsideroj si proces i cili është fillu për të hedhur dritë, për të zbardhë këtë situatë, por ashtu që po shkon dhe ka shku deri me tash, ma shumë ka hedhur mjegull se sa dritë në këtë proces. Kush e kompromitoi procesin? Po, vetëm që në dinamikën e këtij procesi, dhe më thonë, prokuroria ka nisë, prokuroria speciale, ka saktuar, ka nisë një proces që të hetoj këtë procesin, që a ka qenë gabim, a ka qenë nevojshme që këtë procesi të hetohet, tash është pyetje e tyre, çështje e tyre, por na mund pyetje gjithë neve aktorëve, gjithë anëtarët e komisionit. Ju jeni intervistuar nga prokurori Gjakaj. Po jemi intervistuar. Ma shumë në cilësinë e dëshmitarit duke e kam kuptuar atë intervistë që të ndihmoj, të sqaroj procesin, të sqaroj strukturën në UÇK-s, të sqaroj mënyrën e luftimit. Ftuar për intervistim si i dyshuar, por si dëshmitar. Kam qenë si dëshmitar, njëherë, pasi disa ditë para se del kjo aktakuzë, më ka thirrë edhe si të dyshuar, por asnjë pyetje nuk ma ka dhënë. Asnjë. Ja, kem bisedu kështu që nuk kam pas as unë, as kolegët e mi që më kanë tregu, nuk kem pas në përshtypje që ai do të bëj atë që ai ka bërë. Por e bëri, ai e hartoi një aktakuzë dhe unë kam një bindje të plotë se kur e kuptoj si produkti nuk po i përputhet apo nuk po përkon me pritjet apo dëshirat e tina, ai thjesht e la aktakuzën, vend se të dërgoj drejt në gjykatë, të nënshkruar që e kalon, ja u la shefave tyre një kopje, kurse kopjen tjetër normal mediave, thjesht shefave drejt. Se cili ka qenë qëllimi, thonë ju, që kur e pasë nuk po i shkon ashtu? Po e ka pasë, nuk i zonë ndërheqje, po shefave drejt ja vla patatën në nxehtë në dorë, kurse opinionit publik ja lëshoi një grusht miza dhe iku. Pastaj, kur e kanë pa prokurori apo kryetari prokurorisë speciale aktakuzën, thjesht reagimi i parë i tyre ishte se kjo është një draft aktakuzë, nuk është e përfunduar.
Pas jo publiku të filloi të publikohen mediat, sekvenca, pjesë të kësaj akuze, si aje ka bëm, dhe reagimi ishte shumë i çuditshëm për mu, shumë zgënjys, dhe shumë ma shumë një të regu drejt jam shqetësu me mënyrën e reagimit, menaxhimit, se sa me këtë akuzën. U pa që... Menaxhimin nga kush? Edhe nga mediumet, edhe nga opinioni, por edhe nga politika. Por mi, vetëm këtu kemi një prokuror i cili jep dorëheqje dhe i cili thot kam pasur ndërhyrje, kam pasur shantazhime, më kanë thënë çka do ti të bësh më i mençur, i të merresh me këtë punë. Kush ka thonë, ne, po thash, nuk ka mujt me pas kur farë shantazhime, apo kur farë kërcënime, sidomos jo nga ne 12 që jam të akuzum, sepse asnjëri ju mund garantoni vetëm për vete, mund garantoni për njëri për njës se ka dit, as nuk e ka prit që do të jetë i akuzum. Si me shantazhu apo me kërcënu dikon kur se ka dit çka. Sot ai më emra këtë punë, po edhe shumë shpejt qasja ndaj ju sfidoni që t'ju thot me emër nëse ju i keni thënë diçka, nëse i keni kërkuar që... Eftoj që tash publikisht që ose është duke na shikua, apo masit ta merë vesh, që t'i thot me emna, dhe absolutisht Ju asnjëherë si keni thënë që leje këtë punë ose diçka të tillë. Kur, as nuk besoj se i ka thonë dikush tjetër. Po, jo. Po, faktikisht, unë bisedën me ta, intervistën me ta, e kam kuptuar që ta ndihmoj, të sqaroj pak. I kam pasur me veti gjitha skemat organizative, të krejt UÇK-s, të zonës operative, të brigadat, batalionë, ja kam ofruar s'ka dashur mi marr. S'ka dashur ti? Nuk ka dashur mi marr. Pse me çfarë arsyetimi? Nuk më vjen, domethënë. Edhe sa di kam mund të bëj publika do të them janë, domethënë thjesht më ia tregu organizimin e tij, nëse e shishën gjatë intervistës se ai nuk e kupton as funksionimin e ushtrisë, as përbërjen e strukturën, mënyrën e luftës e tjetër. Dhe nuk mundesh ti trajtosh çështjet e funksionimit të një ushtrie, sidomos në kohë lufte, sidomos të një ushtrie vullnetare me logjikën civile. Dhe po kthehen atë dinamika e kësaj. Ai shkoi edhe më njëherë opinioni publik, mediumet, edhe pse ata akuza është asgjë më shumë se sa pretendim, çështja ishte se ai ka është e vërtet që fat po thot ai, pa ballaçu fare në gjykat, na përjetuam një linçim publik, pa dal fare në gjykat, pa shpall fare të fajshëm, opinioni mediumet na shpallën fajtor. Zoti Ceku, një gjë mund ta dim, pra, edhe ju vetë keni deklaruar edhe pas luftës, pas si njeriu kryesor që keni qenë në organizim si shef i shtabit të përgjithshëm të UÇK-s, se numri nuk mund të shkojë përtej 20 mishit. Ja, nuk kem thonë ashtu asnjëherë. Si e keni thënë ju? Unë e kam thonë edhe në proces verbal, edhe në këtë draft akt akuzë, apo akt akuzë që merret si doni, unë e kam thonë se numri ka dalë më mas sa kemi pritur. Për sa? Nuk di për sa, po nuk e kem prit atë numër sa dalë. Realisht, as unë as një antar të komisionit. Për edhe kjo është edhe njëra pe akuza, si më ngarkohë më në me te, pse ka thonë një gjatë tillë. Po të ishte ditë numri, kur së ditë numri UÇK-s? Sa i keni pasur ju nën komandë? Ne, as si forme ka qenë organizuar UÇK-ja, as tus ka qenë lufta, se UÇK-ja ka qenë ushtri vullnetare, është dalë nga populli, ka qenë lidhur me popullin, nuk ka qenë ushtri e mobilizume, nuk ka qenë ushtri që rreshtohet në pistat të asfaltit apo të betonit, edhe numërohen çdo mëngjes ushtarët. Nuk ka qenë ky numër që po folim, nuk ka qenë numër që po një ditë kishte vendosur dikush ta arrestojë UÇK-n dhe do dalin ky numër sa dalë. Kështu që vetë kjo pas siguri, pas qartësi se sa vërtet njerëz kanë luftuar për këtë vend, është iniciuar ky proces që të dihet. Edhe unë pikërisht e kam marrë këtë detyrë, thash e kam ditë se është e zëshme, vështirë, e ndjeshme, e kam marrë për dy arsye. E para, që t'jash edhe përkundër kam qenë i vetëdijshëm që do të jetë shumë zor, e para që kontriboj, të jap edhe një kontribut edhe për vendin edhe për UÇK-n, dhe ta përmbyllim një kapitull që shteti më në fund ta vlerësoj kontributin secilit që ka luftuar për këtë vend. Vetëm ju që keni edhe i dyti, sy ka qenë, ta shfrytëzojmë edhe ta përmbyllim një herë për gjithmonë edhe debatin se sa ushtri ka pas Kosova. Se edhe me këtë përmbyllje të këtij procesit del se ka qenë UÇK-ja, edhe gjithkush ka luftuar për këtë vend, ka luftuar në ambrellën UÇK-s. Edhe të përmbyllet ky debat përgjithmonë. U hap edhe më tepër. Dhe u përketësua si debat, ju duke qenë vetë në uniform, pra si shef i shtabit përgjithshëm, është shumë e dhimbshme që e para dikush tjetër që s'ka bërë asnjë sakrificë, të marrë meritat e veteranit, dhe tjetra që pastaj dolën
Po ashtu u tha se me spekulim ose për të ullur peshën e aktakuzës u futën njerëz që dihen botërisht se kanë qenë luftëtar të zotë. U tha. Pra, u bë gjithçka që diskreditohet. Kur gjë pa u thonë në këtë farë. Për sa po them, çish u menaxhu kjo punë. Nuk u met kur gjë pa u thonë. Ajo që kam edhe gjithkush e tha, dulen ajo që prapë shumë brengose për mua se i shef i shtabit u që këtë, po si qytetari i këtij vendi, edhe si pjesëmarrës i luftën në një vend tjetër, sa njeri ishi gatshëm ta shfrytëzoj këtë situatë dhe ta minimizoj rolin u qekës në luftë, ta bëj u qekën të vogël, shpërthej ai mlefi që me vite e ka majtë në veti, e pa rastin ta shpërthej këtë atë verem, atë mlef që e ka në mund tjetë edhe analiza tjetër, që të ruhet u qekëja vërtet. Se nëse se cili thirët tash u qekë që dihet që s'ka dhënë asnjë kontribut, personalisht një njerëz që kanë shkuar një vit e sa përpara, kanë ikur Turqi. Gjatë gjithë procesit kemi tentuar, kemi fol, edhe janë proceset verbale, janë audiencizimet, që të kemi kujdes, që mos të hindistaj se s'ka meritu dhe mos të him hak atij si ka kontribuar në këtë luftë. Edhe në asnjë mënyrë, as këtu sot, as njëherë, as nesër në gjyq ku të ballafaqohem, nuk do të arsyetoj asnjë abuzim. Vazhdimisht edhe në mediume, edhe në intervista, edhe në parlament kam folur disa herë, kam kërkuar nga qytetarët që denonconi ata si mendoni si janë, dërgoni emrat e tyre, dërgoni në prokurori emrat e tyre. Edhe kjo është forma e vetme. Ky proces nuk është proces juridik, ky është proces thjesht administrativ. Me këtë thjesht duhet të marrë institucionet e Kosovës, qeveria, jo drejtësia. Drejtësia duhet të më marrë atëherë kur vërtetohet se dikush është vërtet i rrejshëm. Kjo është ka ndodhur, që ai zotëria i ka shpall 19.000 apo që edhe 20.000 pa fajshëm. Me asë lehtësi e ka bërë këtë punë, mi shpall dikon veteran të rrejshëm, pa asnjë hetim. Qofse ti, dikush është i dyshum, e ki marrë një aplikacion. Pretendim, pastaj gjykata vërteton. Gjykata, masën e duhet. Qysh mund ta mi shpall dikon të rrejshëm, kur s'ka ka bërë asnjë hetim. Asnjë hetim mi vërtetu është vërtet i rrejshëm. Po është njeri, ai ka kontribut, ai ka dignitet, ai ka integritet, ai ka familje. Nëse dim se ka shkuar, nuk e dim se cilat janë senetimet që i ka bërë. Sa raste më kanë drejtuar mua. Sa mund të jetë para gjykim, se nuk e dim nëse zoti Blakaj sa ka hetuar dhe që ka bërë. Ai megjithatë i ka pas edhe disa arkiva, ka marrë edhe të zyra e kryeministrit, pasi që është edhe letra. Ka marrë gjithë e ka pas në dispozicion. Atë ka hetuar, s'mund të themi se ka hetuar rastet. Ai ka hetuar aplikacionet. Çka ai ka pas? I ka pas në kryt vet i ka pas. Çdo aplikant që ka shkruar logjistik, ai është i rrejshëm. Çdo aplikant që ka shkruar staf mjekësor, është i rrejshëm. Çdo aplikant që ka shkruar datën sa ka qenë deri në përfundim të luftës, tash dikush e ka shkruar 10 qershor, dikush 15, dikush 20 shtator etj, është i rrejshëm. Çdo aplikant ka si kom kry punë sipas ai vetë ka kthyer les, ka kthyer fare emra, as ka hetuar më shumë, etj, dhe i ka bërë 19.000 apo 20.000 emra. Duke abstrahuar këtë fond të metodologjinë e tij të punës, ju pretendoni se gjithë këta që kanë aplikuar meritojnë pra numri është ky? Jo, nuk asnjëherë s'kam pretenduar. Sa është numri sipas jush duke punuar pra sekretari i komisionit? As unë, as kur sekretari. Se i kemi edhe disa deklarata që dua t'i nënvizoj këtu. Është zoti Xhavit Haliti, pra një ndër themeluesit kryesor të UÇK-s, i cili tha jo më shumë se 13.000. Zëdhënësi i UÇK-s, zoti Jakub Krasniqi, jo më shumë se 13.000. Zoti Hashim Thashi, pra i shefi i drejtorisë politike, tha 12.000 deri në 15.000. Pra gjithë Sulejman Selimi, ish komandanti i përgjithshëm, tha 13.000. Unë nuk pajtohem me asnjërin prej tyre. Pse? Sepse nuk e di asone si kem qenë antar komisionit, sot nuk e thash ky proces. Ka të njerëzit kryesor, ju mund të jeni i pesti. Unë muj me qenë i pesti, më i mrami muj me qenë. Pas nuk pajtohem, nuk du më pajtu. Pse? Nuk më pajtu, që për disa arsye. Ata pa vedije bëjnë këtë punë. Thjesht i kanë njek trendet e opinionit publik që ti pëlqejnë opinionit, të jenë pëlqyeshme nga opinionit publik. Ja bën shefi njerëzve tani. Po. Unë jam ushtarak. Me vit, jam rritë si ushtarak, se nga 15 vjetë. Edhe kur gjë mos disha këtë luftë, këtë jetën kom mësu për luftë edhe fatkeqësisht e kom përjetu. Edhe i di disa ushtria funksion me standarde, me statistika, me shumë edhe në luftë të tjera. Unë nuk mund më pajtu si qytetari këtij vendi kur që nëse janë 12.000 në luftë, që vetëm
0,6% të populli kanë marrë pjesë në luftën tonë. Ata me pavedije, ju mund pajtoni ose jo, po ku nuk jetë realitet. Po s'është ashtu. Nuk është. S'është ashtu. Çka do të thonë gjeneratët e renesa masnesi? Ata me shifrat e tilla, pavedije, pa dashje, po e bëjnë të papërfillshëm luftën tonë, po e bëjnë të papërfillshëm UÇK-n. Tjetra, pse s'pajton? Nuk s'mund të pajtu. Që në Kroaci, më falë ndoshta ta marr disa sepse jam dëshmitar atje, po Kroaci 550.000 veteranë, 4 milion banor, 12% popullatës ka marrë pjesë në luftë. Sa i është njohur statusi? 550.000. Po rreth 4 vjet ka zgjatur lufta. 4 vjet ka zgjatur lufta. Te ne është shumë shkurt. Po them, kanë kaluar për luftë. Edhe plus ata i kanë pasur edhe strukturat e organizuara. Ne kemi një shembull tjetër, pse s'pajtohem me këtë, se s'mund mu pajtu me këtë shifrë. Një shembull të ne kemi 2997 dëshmorë. Janë 2997 njerëz të vramë, si ju dihet varri ku janë sot. Në uniform. Në uniform. Jem ka flasim për njerëz që janë më këtu janë dëshmorë. Edhe në qoftë se na i kemi 3000 dëshmorë, e i kemi 12000 ushtarë, po i bjen si çdo i katërt të vranë këtë luftë? Jo. Kroaci për shembull 1,60 e kemi. 8227 dëshmori ka Kroacia, pej 550.000. 1,60. Apo një shembull më konkret. Lufta në Koshare. Vetëm mos harrojmë, e përmenda Kroacia i ka pasur struktura të organizuara. Të organizuara, po. Që parashihet që më pak, domethënë, janë vrarë. Lufta në Koshare, po e marrim, ka qenë luftë pak frontale, ka qenë një prapavi më organizuar. 2500 kanë qenë ushtarë në Koshare. Janë vrarë 151. Domethënë është vrarë çdo 22. E kam llogarit sot para se marrë në mision. Çdo 22. Kështu që nuk muj mu pajtu që standardet ushtarake, në qoftë se kundërshtarët i shkakton humbje deri 25%, humbje dhe më thonë ja vran apo ja qet prej rreshtit, plagosën janë pa përdorshëm, nëse njihet si neutralizim i kundërshtarit. Deri në 50 shkatërim kundërshtarit. Ne e dim që intervenojnë ato jashtë. Po, intervenojnë ato, po asnjëherë nuk është neutralizuar UÇK. Dhe më thonë, s'ka gjasa këtu, s'ka gjasa si janë vrarë 25% luftarëve të UÇK. Vetëm edhe kjo shifra prej 2000 sa të vrarë në uniform, nga njëherë ka që thonë se është pak e fryrë, mes disa janë parasitur si dëshmorët, pas mos thënë që u vranë në mënyra tjera ose në masakrat që ka ndodhur. Pra edhe për këtë ka dyshime, s'po them se është numër shumë i madh, përqindje shumë e madhe. Mund me pasur me kon me përqindje e papërfillshme. Po flas, atëherë kështu që këto mund bëjnë të dyshojnë këto numra si po janë. Po flisni gjithë kjo që e thatë në teori. Pra, duke u thirrur në teori, po thirrën në disa statistika. Por ne duhet verifikojmë pra kush ka qenë dhe kush ka qenë. 7 vjeçari s'ka pasur se si tjetë, që është zgjendur listë. Nuk ka me asnjë statistikë. Është, pse për shembull ky zotnia prokurori i ka pas 14 vet që i ka dalë që po rezulton si gabim, njëri ka gabuar data. 14 vet policia e Kosovës mundet për një orë me vërtetu, me apru, a janë saktë që ta. S'pi thom 20.000 ka mujt, po qëta 14 ka mujt me vërtetu. Po me ndisë ka pri. Po se qoj dënë fort. A i shumë ju ka gëzu këti fakti, edhe absolutisht ka donë asë një mund, veç diçka që ka ja gullë edhe një gosht dhe ma shumë. Se t'i shqeni sinqert. Cili ishte motivi, pra, se ju po thoni se ka bërë me qëllim të kesh. Po aje dim cili është motivi. Pse? Edhe, po pse, une u qujt hero, u bo hero. A gjithë shka mund me konë, nuk kem njeri si e fyti konë. Po së mund me qu hero, une di qka është heroi. Heroi është ai që e ruan pozicionin e vet edhe e mbron deri në fund. Nuk është hero ai që pozicionin e vet e lëshon. Thasë është kërcënuar. Thasë është kërcënuar. Tash natyrisht ka luftë që kërcënuar. Po është hero, është shpalt hero. Jo me djume të shpalt hero. Dhe të rinë hero i këtij vendit, dhe ta mbron pozicionin ato që ka shkruar. Ka lloj herosh, atë mund ta lë veprën dhe që ne të merremi ta qartësojmë pa edhe unë kam ndërgjegjën shumë i qetë. Edhe shumë e kam ndërgjegjën e qetë, se e di si s'kam vepru kush gjo kundër këtij vendit, as kundër ligjit, dhe mendji s'po pres ballafaqimin, me po vjen shumë keq që s'kam ballafaqu me të, po me një prokuror që s'ka lidhje me atë, ka merr në dorë diçka.
Kishim pas në dëshirë. Por ju besoni se absolutisht jeni në rregull. Absolutisht jemi në rregull. Të tjerët e komisionit është përfolur se janë përfituar për një veteran deri në 3.000 euro. Po çata do ta gjon. Çata do ta gjon ai nimojmë i dërtrokas ku ta gjon tillin. Keni dëgjuar ju për këto natyrisht. Kjo është përgjegjësia individuale. Nuk është komisioni ai që i ka fryrë listat. Listat e fryn terren. Në petet asnjë aplikacion në komision se kem pas në dorë. Nuk është nasi. Nuk ka njeri si unë ja kom caktu statusin. Nuk ka njeri këtë tyne. Edhe smut, përgjegjësia këto është individuale. Përgjegjësia nuk mund me konë kolektive edhe dënimi kolektiv. Po na këtë 12... Nga 12 dikush duhet... Po dikush po do të na marrë përgjegjësinë, që na akuzon. Agim që e ka akuzuar për këto, pika 1, 2, 3, 5, 10, 7, 8. Ky tjetër për 2, ky tjetër për 5 pika. Do të na akuzon konkret, jo akuzë kolektive. A besoni ju se janë fryrë listat? Unë thash edhe herë, kam thonë prapë po them, numri do dalë më i madh se sa që i bie janë fryrë. Po, mu po mdoket se nuk ka qenë ky numër. Po hajde ta hetojmë. Por po hezitoni thoni se janë fryrë. Do të thonë ka manipulime, ju po pranoni. Po si ka bërë këto komisioni? Këto janë bën terren. Çe për shembull. Po komisioni është dashur ti bëj bikëqyr. Në asnjë moment gjatë punës komisionit, ne nuk kem pas dhëna se sa veteranë janë bën një brigadë atje apo një zonë. Me 13 maj 2016, qeveria ka marrë vendim që komisioni na fat prej një jave ta përfundoj punën të sjell listat. Ne i mbledh kur ke marrë këtë vendim, edhe unë si kryetar komisionit thonë, sjellni listat, edhe listat më pas secili përgjegjës për zonën e vet, mi sjell listën me emra mbi me të gjitha dhanat, edhe më bashkangjit një deklarat ku nënshkruan se unë Filan Fisteki deklaroj me përgjegjësi morale, juridike, komanduese se këta janë veteranë të zonës X. Edhe i kanë sjell. Kur i kanë sjell listat, para se me dërzuar në qeveri, i kem mbledh dhe na kanë dalë 46.230 veteranë. Unë nuk dita si po thojnë 40.000 si sa. Raporti zyrtar që unë e kam nënshkruar në bazë lista se mi kanë sjell njësit, po. Edhe çysh mujun e mes me besu tash atina. Ai po garanton. Pra po dijon, Shokribuja po mi sjell sa i ka afër 3.000. Që ta janë veteranë e mi. Edhe ai garanton me nënshkrim vet. Apo din, çysh mujun mes me besu atij? Pra marrin se cili do ta merr përgjegjësinë për atë që ka sjell. Po normal. A dhe atina e kanë sjell brigadat. Brigada 162, komandanti ja ka sjell që thënë. Vetëm për këtë, zoti Ceku është edhe komisioni që shkoj të ketë një hierarki të verifikimit. Çfarë tash? Tash secili thotë unë s'dimi kanë sjell, atë është komisioni. Ne e kemi kuptuar në komision. Një ditë para se mi dërzuan në qeveri, e kemi kuptuar dhe jemi pajtuar në proces verbal. Na ka dalë numri më shumë se kemi pritur. Po s'kem çka të bëjmë, duhet mi dërzu dhe me të 20-in. E kem dërzuat. E keni diskutuar, pra, ekziston proces verbal? Ekziston, po edhe materialet aktakues këto diskutimet tona. Edhe e kemi dërzu. Ekziston materiale dhe e ka prezentuar prokurori, vendimi i qeverisë, Qeveria e Republikës Kosovës. Pas një vot kundër, e aprovon këtë raport. Domthon, qeveria e ka aprovu, Qeveria e Kosovës është organ ekzekutiv në këtë vend, është pajtuesi në Kosovë, apo në luftë, në UÇK kanë qenë 46.230 veteranë. Qeveria kjo, e tashmja? Ja, përpashme ka qenë. Qeveria sa Mustafa. 2016, po. Është votuar në... Edhe aty përfundon puna komisionit. Më 20 maj 2016 përfundon puna komisionit. Mirë, vetëm a shkon kja shkallë, si po thoni, nga tereni i ka marrë përgjegjësi i zonës, pastaj nga zonat i keni marrë ju si kryetar komisionit dhe pastaj qeveria. I kam dërzu, po. E thash, qeveria ka mujtë me thonë, kishtë tonë qeveria, jo, raport nuk pranohet, për na do kënë shumë, kthej prap në komision, atë ne kishim hi punës prap. Kështu që, kush përfiton? Kush e ka nënshkruar përfundimisht, ka pasur edhe deklarata se nuk është lejuar fare të nënshkruhet prej jush. Ki keni dëgjuar, para se të dorëzohet në qeveri. Po? Ka pasur një marrëveshje politike që cilat hyjnë, cilat jo. A mund të na sqaroni këtë? Ja, nuk kam një hori për këtë punë. Pra gjithçka ka shkuar sipas procesit me nënshkrime. Procesit, po, gjithçka. Nga anëtarët e komisionit ju, pastaj në qeveri mirativi. Po, qeveria, edhe qeveria ka aprovu. Pas aprovimit të qeverisë, qeveria ka nxjerrë një udhëzim administrativ se si mund të përfitojnë tash këta veteranë. Na si komision e kem botë mushë një prej dokumentave që du ta prezentoj aplikanti për pension, ajo është vendimi si është në listën e veteranëve.
Pse tash qeveria ka zgjedhur këtë punë? Nuk është thjesht e komisionit sa vet tash janë atje. S'ka lidhje komisioni sa vet janë tuaj gëzu këtë pension. Dihet se ai që është i punësuar ai s'ka drejt. Dihet se Ju vetë keni deklaruar më herët rreth 11.000 pritni që përfitojnë. Unë kam deklaruar, ta sqaroj këtë punë. Kur i kem shqytu në aplikacionet, kur i kem sistemu aplikacionet, një prej pyetjeve në aplikacion si aplikanti për status du ta plotësisht është i punësuar. 11.000 për tyre, afër 11.000 vetëm 11.000 kanë deklaruar se janë të pa punë. Nga numri prej 46.000 aplikacione, po. Prej rreth 70.000 aplikacione, vetëm 11.000 kanë thënë se s'kan punë. S'kan punë. Do t'u takonte. Po. Edhe ne si komision kem pas takime me qeverinë, kem pas takime me Fondin Monetar Ndërkombëtar, i kem thonë se ata janë interesuar sa do të kushtoj buxhetit kjo punë. Ne kemi thonë se 11.000 kanë deklaruar, hajt mund edhe e ke marrë dikun qeveria ka marrë shifrën rreth mund të rritet ndoshta deri 14.000 edhe kem operu me këtë shifër 14.000 dikun ka filluar ndarja 24 milionëve janë rezervuar për që të caktojmë edhe për shikuesit. Jo gjithë veteranët që do të kërkojnë status, po vetëm ata që do të paguhen pension për shkak se nuk kanë një punë, siç është paraparë me ligj. Pra 11.000 e keni vlerësuar që janë pa punë, që do t'i përfitojnë drejt për drejt pensionet. Po jo që do t'hyjnë listat e veteranëve. Çka kanë bërë disa veteranë këtu shumë kush për tyre pak okorit, se kur e kanë pa mundësinë që mund t'i përfitojnë 170 euro, ata janë shkuën tërhek, sigurisht nga sektori privat, firmën që ka pas një biznes të vogël familjar në emën vet, e ka qitë në emën djalit apo në emën gruas. Është mashtrim. Ato s'kan të bëjnë me komisionin, kanë të bëjnë me ta. Po kthehem këtu te metodologjia. Kur ne e kemi bërë atë listë, tashni për shumë na kemi thonë çysh na ka ndok shumë, edhe sot po ndokën shumë. Më shumë se kanë prit. Edhe për marrë numri vërtet, kemi ftuar qytetarët. Denonconi, bënë një listë, bënë dihem një fshate, dim sa kush janë konë për fillimit, tash po na lajmërohet edhe një Adriatik apo një Agim si sokon, na 5 vetë dëshmojnë sokon e dërgojnë prokurorisë. E ashtu, për mu dënu dikush, si ku pretendon ai se do më na dënu neve, duhet me u dëshmu, duhet një vendim, duhet një konkludim si filon Fisteki është veteran i rrejshëm. Edhe atëherë, kush e ka bo? Veteran e ka bo kë. Atëherë përgjigjen dytë. Ky ja kthen parë shtetit, edhe shkon në burg, a ky shkon në burg pse ka mundsu. Sot da ditë në Kroaci, sot që vonë edhe e njët e prorin, është gjetë një invalid i luftës i rrejshëm, pas 20 vjetëve, ka qenë proces gjyqësor, ajo është obligu mi kthy gjitha parë shtetit, ky se ja ka mundsu, se ja ka nënshkruar, edhe se ka ditë se nuk është invalid, ka më shku në burg. Pra po thoni përgjithësia do të mbetet. Përgjithësia duhet me mbetet. Duhet me mbetet. Ne insistojmë, po përgjithësia është individuale. Ta shohim në fund. Vetëm këtu ka pasur edhe kalkulime partijake, pra vetë presidenti e ka thënë, e tha zoti Jakub Krasniqi në këtë studio ku jeni ulur ju, se janë bërë edhe për përfitimin e votave, edhe për klientelizëm, pra subjektet politike, që në një farforme votuesve të tyre, bazene votuese t'ju japin nga një pagë. Tash si të luftohet kjo kur është e organizuar në nivele partijake? Nëse qëndron. Edhe se gati jam kamerë dhe me politikë, po gjithmonë i kthehna ati karakterit e mështerak. Kom mësu shumë nga ushtarak të famshëm botënor. Baraz jeni edhe politikë edhe në ushtri. Colin Powell, e dini kush është, dhe unë generali famshëm edhe sekretar shteti ka qenë, e ka shkruar një libër leadershipi. Edhe memoret e tyre. Më pëlqen një rast ai nga varësit e tij, kur i ka ardhur në takim me brifu, para se të fillon ju ka thonë, keni kujdes. Du më tregoni atë çka dini, tregomni atë çka s'dini dhe tregomni atë çka mendoni. Veç keni kujdes mos e përzini njëri me tjetrin. Krejt ta çka po folin çka mendojnë. Jo çka din. Edhe çka din. As shifra se kur si ka dhënë shifra se ka dhënë listë, çfarë listën më nxjerr për gjepin. Këta edhe mund dinë se kanë shkuar listat ndoshta për të përfituar votues. Tashti unë nuk di si a kanë bërë për vota. Kam dëgju dhe mendoj se disa edhe kanë bërë këtë punë. Po nuk di. Pa sipas. Po, kështu që sipas teorisë së Colin Powellit ju
Po, nuk di. Nuk dini, Nuk di. Po, keni dëgju dhe më kanë thonë mendoni. njerëz, më kanë thonë, gjatë procesin tako ishin, folshin, po as kur s'ma ka argumentu. Kur kush s'ma ka thonë një emën, si, më kanë thonë njerëz si, a din ti si jon ka shiten statusi, jo se di. Po, kush, se di kush, po unë e kom një. Kush s'ka thonë si filoni, a ka thonë që ti qekas për mi marrë statusin. A me përfol, pa u shal, kam dëgju shumë, kanë thonë shumë, ja kom tërhek vretin takime, se qërni se janë po folet kështu, procesi ka përmitohet. Presidenti thati kishim 60.000 sa është pretenduar, s'do të kishim nevojë për natën fare. Ja, nuk është ashtu. Nuk është ashtu. Ne jemi konë sa jemi konë, por... Edhe ju pe pranoni 46.000 jo, është e fryrë. Na ka do kështu, po thëmë. Personalisht për ju pës. Talojmë, nashti dalin, nashti dalin qaq. Me gjitha kategoritë që... Se dikush po vërteton me në shkrinë vetë si në qaq. Aj për brigadë vetë po thotë kom që kaq, ky për batalion vetë po thotë jon kom që kaq, ky për zonë vetë po thotë aj po vërteton. Po mu po më do këtë që janë shumë. Edhe për ata i kom bos ftesë gjithve, kush din si është i rejshëm. Keni pasur vrejtje edhe në komision, pra Sami Lushtaku, Rahman Rama, kanë qenë disa që edhe thuhet se kanë deponuar edhe në prokurori, se si janë pajtuar që gjithçka po shkon rregull se po fryhet numri. A i keni pasur këto vrejtje? Ka pas vrejtje, për shembull, po është në proces verbal, ka qenë vrejtjet përgjësume, për shembull. Ka thonë, mu po mdoke si nuk janë ka përfilin, nuk kem gjithë komandantët, nuk i kemi kriteret e njëjta, dhe nuk jem ka përfilin ligjin njëjtë. Unë për vetë i garantoj se unë do të me ligjë, po disa tjerës, pa drejtu gishtin të dikush tjetër, po mënyrë përgjësume. To që është në proces verbal, si pas ti komenti, unë e sekretarë komision thonë, ju lutëm e keni ligjin, sepse na vetë në komision, na e kemi inicu ligjin. Na vetë kemi ndihmu mu kategorizu këtë, që mi pas ma qartë punën. Na vetë jemi një farforme sponsor të ligjit, apo pjesë e këti. Kështu që, gjithmonë e kem pasë. Në disa vende dhe vetë prokurori më citon, ku i kom thonë, ku ka pas dilema, më kanë pytë, si të bëjmë to, e ki ligjin, urno vepro si mas ligjit, urno si vetë ligjit. Në disa vende. Duke se si jam bindur këta. Ka pas komente, por nuk ka pas konkrete, dishka. Si vlerësoni se duhet vazhdoj procesi, edhe sot e kësaj dite nuk është i finalizuar, edhe sot e kësaj dite mund shtohen emra, apo jo? Nuk e di. Unë e pe 20 qershorit, nuk jam në komision dhe nuk kanë të bëj fare me këtë proces, absolutisht. Ekziston zyrja, është si mas ligjit, këtë dokumentacioni ruhet në zyrën për qesit veteranëve në zyrët kryeministit, ekziston drejtori dhe stafi, ata kanë punë vetë i përgjigjen kryeministit, nuk kam një horisi. Kur i keni par ju në komision, se po dalin persona që kanë qenë pra moshës fare të mitur, fëmijë. Si kem pa në komision ato? Si keni pa? Ja. Kush e ka pas për obligim të verifikoj ato? Ka pas komandanti të tëre. Pikrisht, po, a ka qenë komandanti pjesë e komisionit? Na, adin kur i kem pa ato, si ka pas mi, kur i ka dalë prokurori, ka thonë 14 emna, sa e ndalë. Është përfolur edhe më herët. Megjithatë ka qenë edhe para akuzës së prokurorit në për media se 7 vjeçari është regjistruar si veteran. Dhe ju fare si keni diskutuar? Na shtjesë përfol, po kur si në qoftë edhe një dit i vjetër e ka emrin mbi emrin e babës e tjerë. Si qërë, kur folet njërë pa ushal, pa emra, është sinjal. Është sinjal. Ka qenë një person që i ka lexuar gjitha emrat, t'i shoh dhe ditëlindjet, se nuk ka zgjatur vetëm një javë ose sa po thoni ju, një ditë. Ka qenë proces që ka qenë personi përgjegjës, aplikacionet, kur janë ardhur gjitha në ndjerë në zyrët të qeshtë veteranëve, sekretari, atër janë sistemu. Në për zona fillimisht, mrena zonës në për brigada, mrena brigadës në për batalionë. Dhe kur është tarë në verifikim, është tarë një ekip i tërë. Për shembull, sot është në agendë, brigada X kam i verifiku. Sekretaria... Si është bërë teknikisht, nëse mund të nësëroni a i verifikim? Po, po jo sëroj. është bërë, ka fillu, edhe tash si komandanti zonës, kam taku me komandant vetë, dhe kanë thonë do t'ja fillojmë, i ka efserimet. Teknikisht, është ku kështu. Sot kam ardhë, gjithë verifikimi është bënë ndërtesë qeverisë, njëjtën salë. Kam ardhë brigada, pithojmë 151 për shemë. Edhe sekretaria ka rezervu salën,
ka siguru logjistikën, kafe, ujë, që ka pas nevoj, zërimin, edhe gjitha aplikacionet e asaj brigade i ka sjellë në tavolinë. Para se të fillojnë, një zyrtar i sekretarisë, konkretisht Bojar Shala, ja u ka lexuar dhe herë ligjin, ja u ka spjegu kriteret, asnjë verifikim s'ka fillu pa ja sqaru metodologjinë, edhe pa këshyrë dhe herë ja lexu kriteret. Edhe ata kanë fillu aplikacionet, secila brigadë e ka pas aplikacionet e vetë në dorë, edhe e kanë trajtu. Këtu janë lexuar emër për emër. Emër për emër. Ditëlindja, vendi. Ditëlindje, po. Do të jemi sinqert se ndaj aplikacion, për kur e kanë pa, kur e din komandanti i brigadës, bashkëpunëtor të afërt tyre, se ka lexuar aplikacion. Po më herë ka bë veteran, se e din se është veteran. Po ndoshta në datë aplikacion, se aja as nuk e ka lexuar, se e din se Adriatiku është me mu ka qenë ton kohën aty, ndoshta aplikacion e ka pas në gabim, ndoshta e ka shkruar logjistik, edhe ky prokurori e ka qitë trajshëm. Këtu ka ndodhur edhe disa gabime. Por që s'pas ka pasove, domosdoshmërisht faj shumë prokurori me nuk se nga verifikuar si duhet. Megjithatë komisioni është paguar se ta bëj punën e vet, ta lexoj secilën. Prokurorit këta ju kanë dashur me do këtë dyshimt, jo trajshëm. Ai ka shpall njerëz trajshëm. I ka dalë emri në media, e ka ofendu, rënd. Plus, a i tha se janë shtuar edhe rrëth 2.000 euro. Hajde 2.000, po 19.000 ka bëj. A janë shtuar, a kanë mundur shtu? Se diun ato, unë kom lexuar në media, nuk e di, a janë shtuar, as nuk e di sa ka pas me pasaj. Por, këtu është një aspekt shumë i rëndësishëm i sigurisë, kur del emri në media, edhe kur një veteran, për me dëshmuar qëtë fotografinë e vetë, me 5 shok tjerë të uniformum, të armatosën, mos keni fare dyshim se qatë ditë Serbia ka marru dosjen. Qatë ditë e ka marru dosjen, edhe qatë ditë e ka qitë në sistem të kufive të vetë. Edhe kush merë përgjësi për vetë halk e përgjësisë. Po kush merë përgjësi për vetë mund? Qysh mund është të mi shpallë dhe kontrej, pa një konfirmim. Ata kanë mund me qenë përkojt me dogë dyshimt, edhe atër mos me bo një hetim për 60.000, po e ka pru numrin në 20.000. Dhe ta bojmë tash hetim qëtë 20.000. Dhe me 20.000, ta shojmë kush vërtet është i rajshëm. Edhe në qofse është i rajshëm filoni me emrin mbi emrin, ama kush ja ka në shkru? Ja ka në shkru që kështë. Edhe qështu kjo punë. Mirë, po procedurë gjyqësore sigurisht do të bëhen këtu. Do të bëhen. Mirë, do të shkojmë pa hapësirë publicitare, do kthehemi me çështje tjera pas pak. Në Rubikon sot, zoti Agim Ceku, ish kryeministri i Kosovës, për tema kryesisht për kohën kur ka qenë ish shef i shtabit të përgjithshëm të UÇK-s. Zoti Ceku kishte edhe një që u plasua në media, një brigada Hasan Prishtina. Është regjistruar, u tha se është krijuar gjatë kohës së listave, nuk ka ekzistuar gjatë luftës. Cila është e vërteta kësaj? Pa, e kam pa, edhe u interpretu si na kishte si komision, ne kemi bë komplot, ne kemi vendos, pasi numri madh, ta shtojmë ta shpikim në brigadë, që absolutisht nuk përkon me të vërtetën. Çka ka ndodhur? Një antar i komisionit, që ka qenë përgjegjës për Ministrinë e Mbrojtjes të Republikës Kosovës në ekzil, e ka marrë një listë konkretisht nga Fadil Geci, edhe Fadil Geci ju ka afru, po foli dhe me emna, Rustem Berishës, ministri tim sot, edhe i ka thonë, këta janë luftarë si kanë marrë pjesë në brigada Hasan Prishtina. Edhe ai e ka sjellë si problem, asaj s'ka ndëgju për këtë punë, që një brigadë, as une, as një antar i komisionit, edhe gjithë s'kemi thonë si, por, si s'kem ndëgju për këtë brigadë. Gjatë luftës asnjëherë s'kem ndëgju. Asnjëherë s'ka ndëgju, s'kem ndëgju na. Ai pretendon si kjo brigadë ka qenë brigadë, po bëhet fjalë për disa dhjetra njerëz, po aja ka quajtur brigadë. Sa numri, si u kujtohet sa? Bëhet fjalë për 50-60 luftëtarë. Jo më shumë, me përgjithësi e them. Edhe ne s'kemi thonë, po ne në komision, për shembull një prej vendimeve që ke marrë në komision, është që nësë një veterani nuk do t'i përmenet, bashkë për faktin të unifikimit të faktorit UÇK, nuk do t'i përmenet brigada, se është ka qenë veteran, luftari kësaj brigade.
se asnjë brigadë kërku nuk përmend në lista, është lista e veteranëve, është veteran. As grada, as pozicioni, as detyra nuk i përmend, është veteran. Thjesht që jemi të njëjtë gjithë. Edhe ne, se kemi përfil të, nuk është më nënësi emni, ignoroj emni Hasan Prishtina, ignoroj brigadë, po këshyri njerëzit. Këshyri njerëzit ta kanë qenë. Edhe aty i ka verifikua, kështu ka pas, e di si, Zoti Berisha ka bisedu edhe me Zotin Lushtaku, ka bisedu edhe me njerëz tjerë. Me Zotin Lushtaku, cilin Lushtak? Nureddin, Samin. Nureddin ka qenë në takim, ka qenë prezent. Edhe ajë dhe gjithë kanë thënë si ne s'kem dëgju, edhe unë sot po thëmë, s'kem dëgju për atë, ndoshta është dobësia jona, se s'kem dëgju, por s'kem dëgju për atë brigadë. Dhe kur nuk ka figuru në asnjë skemë organizative si ekziston një brigadë me emrin Hasan Prishtina. Por, pra po thëmë, bëhet fjallë për një listë cilën e ka titullu, ashtu, dhe për cilën, dhe në atë listë që ndikun disa dhjetra. Verifikuan ata emra? Ata emra të është verifiku si emna, jo si brigadë, sepse shumë për këtyne komandë kanë thonë, po kë Agimi, Selimi, po kanë qenë luftë, po nësë di si kanë qenë në brigadë. Kështu që kjo është strukturë, o prezentu strukturë si strukturë e Ministrisë Mbrojtjes të Republikës Kosovës në ekzil. Nuk ka qenë strukturë e shtabit përgjithshëm që kësë në krytësirë kanë qenë. Pa, ashtu i është prezentu ju nga Fadil Geci? Është prezentu, ju ka prezentu Rustemi, sa i ka qenë përgjiths Rustem Beris. Edhe tashti, unë saksisht se di, pa janë trajtu se cili aplikacion veç e veç, nuk o trajtu si brigadë. Edhe nuk është e vërtet që e kemi shpik në një brigadë për të arsyetuar numrat. Kjo është trillim totali mediave. Kjo është e vërteta dhe mos e vërteta. Te Ministria Mbrojtjes që përmendet janë verifikuar gjithë, është pranuar lista e atyre që kanë thënë që kanë qenë në drejtimin e Ministrisë Mbrojtjes? Po. Të gjithë janë pranuar. Dhe me thonë, përgjegjës për Ministrinë e Mbrojtjes, po, përgjegjës për Ministrinë e Mbrojtjes, është ka qenë antari komisionit, kanë qenë përgjegjës për një zonë apo për një strukturë caktuar të UÇK-s. Për Ministrinë e Mbrojtjes të Qeverisë Përkohshme në ekzil ka qenë përgjegjës Rustem Berisha, edhe ajo është marrë ekskluzivisht me këtë punë. Na si komision, çka ke bërë në këtë drejtim? A dini numrin? Takimet e parë, nuk e di numrin. Sakt nuk e di, po e din, sigurisht e din, Rustemi e din. Edhe ai e ka bërë këtë listë, verifikim e ka bërë me zinxhirin komandu njerëz që kanë qenë pjesa e asaj strukture. Edhe në fund e ka dorëzuar unë listën e tyre me nënshkrim të vet. Sikur si kanë dërzuar për zonë vetë, ai për zonë vetë. Nuk janë lënë as ata që janë quajtur fark jashtë. Po, komisioni për shembull, unë sekretar komisioni, një prej problemeve që kemi pas, duhet ta them edhe në fillim, si komision, ka pas anëtar të komisionit që kanë insistuar ngun që mos të jenë pjesë e procesit verifikimit dhe mos trajtohen pjesë UÇK-s kjo strukturë e ministrisë. Po. Edhe gjatë kohës sa ka punuar komisioni, pra ka pasur insistim. Brenda komisionit ka qenë ky debat. Edhe me faktorin politik kemi diskutuar, ka qenë problem shumë serioz. Edhe unë si kryetar komisionit, por edhe kryeministri të tjerë kemi dashur ky proces ta përmbyllim këtë debat. Çdo kush ka luftuar për këtë vend. Në qoftë është ministrisë, ai është organizuar aty, ka menduar si mas miri të mund të kontribuar ashtu. Kështu që ne kemi vendosur atëherë, është vendimi i komisionit si çdo kush, përfshirë dhe më thonë edhe këtë strukturë të ministrisë, duhet të jetë pjesë e verifikimit, është pjesë e UÇK-s, është pjesë e luftës, edhe mu për këtë arsye. Edhe njëra për arsye se ne në komision kemi vendosur që mos të përmendim brigada, as struktura tjera, po vetëm veteran. Edhe këto kanë qenë pjesë të komisionit. Komisioni ka caktuar metodologji, ka marrë vendime për rrjedhën e procesit. Komisioni nuk ka marrë vendim si kush është veteran apo nuk është. Komisioni ka marrë vendime ç'është bëhet ky proces, metodologjia e këtij procesit. A vendimin e ka marrë në terren. Edhe ma ka pru mu, apo komandantit vetë ja ka pru mu në nënshkrim, edhe atër komandant, qysh unë, ai ka besu atina, qysh unë i kom besu komandantit zonës. Qysh mu jënë me s'mi besu. Pra kur krijohet struktura hierarkike, duhet këtë verifikim. Kur krijohet struktura hierarkike, për atë edhe ekziston hierarkia që të ketë një verifikim. Qashtu ushtëria funksionon, na kemi funksionu në parimet të ushtërisë, ka hierarki, ka përgjegjësi, edhe komisioni, apo kryetari i komisionit është ai si jep udhëzime e udhëheq procesin e tjerë.
për këtë që folëm a ka pasur, një marrëveshje ndërmjet LDK dhe PDK, që edhe kontribuesit e 3%, pra vendindja thret dhe 3% të LDK-s ose qeverisë së athershme të trajtohen si pjesëtar të QQK-s dhe jo si luftëtar? Fondi vendindja thret. Marrëveshje. Fondi vendindja thret ka qenë strukturë zyrtare e shtabit përgjithshëm të QQK-s. Është themeluar nga shtabi përgjithshëm, njerëz me vendime shtabi janë caktu, udhëhec drejtues si fondi apo udhëhec për këtë zonë, për atë zonë etj. Fondi vendindja thret nuk ka qenë strukturë e QQK-s, por po shihet dhe dihet dhe publikisht si ka ndihmuar nga ky fond janë dhënë disa mjete. Tash ka disa kategori të përfitimeve aty. Po këta njerëz sipas ligjit ne edhe ke marrë është vendim i komisionit është në materialet të prokurorisë që fondi vendindja thret, pasi që ata s'kanë qenë të armatosur, pasi s'kanë qenë trashtuar njësi, janë pjesëtar të UÇK-s, janë pjesë e UÇK-s, nuk janë luftëtar të UÇK-s. Gjithashtu ka pas veprimtar të fondit, ka pas njerëz që më kanë ofruar edhe mu më kanë ofruar, edhe që e kem diskutu, se është diskutu, s'ka qenë një marrëveshje, por numri i këtyne 3% më do kësë shumë i vogël, nuk di sakt, nuk e di, por e di si më kanë thonë, e di si ka pas dëshira që të përfshihen, edhe di si ka pas gatishmëri që disa për tyre të përfshihen si pjesëtar të UÇK-s. Edhe nga ona ime, po edhe nga tjetër. Dhe ka edhe nga Shqipëria që janë përfshirë një numër i madh qoftë me të vjetër, qoftë gra, moshuara, si janë verifikuar? Ata janë verifiku është fakt historik, i pamohshëm si shumë njerëz nga Shqipëria kanë qenë pjesë të UÇK-s. Shqipëria na ka harrojmë, e falenderojmë veç NATO-n për na ndihmu. Kur kush më shumë s'na ka ndihmu se Shqipëria. Po pjesë e UÇK-s në çfarë formë? Ata nuk kanë qenë njësi të shqiptarëve nga Shqipëria si njësi, po janë kyç në zonat ndryshme. Edhe ata janë verifikuar brenda, për shembull, shumë ka pas në brigadën 138. Ata janë verifikuar, shumë ka pas në operacionin Shigjeta, shumë ka pas në zona, ka pas sa përgjithshëm. Edhe ata nuk janë verifikuar si blok. Tash a janë 3000 nuk di, edhe 3000 ku e jap dikush një shifër 3000 unë a priori e refuzoj. S'mund me kon shifër rremullak. Më pa dhënë shifër 2987. Jo, rreth. Hajde kisha dhënë për 3000. S'mund, është i dëshmitar aty, si ka jap një dëshmi, si sa njeri o duhet paratina me kon mu pyet nga prokurori për kontributën e shqiptarëve, e ka pyet, e ka gjetë ata, po më duket si me kon e qëllimshme, dëshmitarët që i thot 186 qytetarë shqiptarë kanë marrë pjesë në luftë. Edhe që ka thot, tjetër thot, prej tyre 71 në vra. Do me thonë, po bjenë si 50% gati ko kanë vra ushtarët e Shqipërisë. Nuk është kredibil, kjo që ka dhënë këtë deklarat? Nuk është kredibil. I njëjti, për shembull, del në gazetën, i qetë shifrat, folë me plot kompetencë, jep shifrat për çdo zonë, ja ko marrë në sodi. Pa ka qenë luftëtar? është dëshmitar aty. Thot, logjistika UÇK-s 40 vetë. 40 vetë thot logjistika. E oficer është oficer i karrierës, edhe logjistika e një ushtrie, thot i ka pas 40 vetë. Logjistika është 1% shumë e madhe. Që për shembull, na duhet të kuptojmë këtë, nuk është ushtria veç ata si shihen, ata ushtria është një mekanizëm i gjallë, prapa një ushtari qëndrojnë shumë vetë. Që për shembull, sa punësuar njeriu në këtë vend sot? Shumë. Sot rreth 300. Opinioni, po të sheve ty në front me mu. Nuk o ka e shek ta kamerman të producente. 10 vetë masteje janë sot. 10 vetë masteje që po ta mundësojnë ty me liftu me mu sot këtu. Qashtu dhe mas UÇK-s, mas ushtarëve. Kanë qenë shumë, si asë se kanë po, ndashtë asë nuk e kanë ditë. Vete mirë, po ka qenë çështja, po flasim që ti njët me luta, po jo të kërkojnë që të paguen, se po hymë se cila kategori, po kërkojnë që të ketë një pension. Ka plot që kanë thënë edhe ne gazetarët që kemi punuar gjatë luftës është dashur të shkruan, por s'kemi kërkuar. Ka plot kategori që s'duan të përfitojnë nga shteti tash pensione për një kontribut, për një ideal që ka dalë për te profesionit vetë primar për të kontribuar që po thonë këto unë e nxo për të madhe shumë kuj.
Këto janë zopër të madhe. Aty nuk është pjesë e, nuk po foli përsi, unë e kom pas aty me mundësu që shteti, me dhon një certifikat, me vullë shtetit ti e veteran i këtij vendit. A përfiton aja, përfiton është çështja e qeverisë. Pse ka përfitu, është çështja e qeverisë. Edhe pishosjen brengosën, për shembull, edhe ky një gabim se ka bërë prokuroria. Ai ka marrë kalkulatorin, i ka ndalë 20.000 trajshëm, i ka shumëzu më 170, thotë që kaq po dëmtohet buxheti. Po a verifiku, për që aty 20.000-ve, a janë gjithë në listat e përfituesve, nuk janë, ti me Kadria nuk është në listat e përfituesve, është deputete. Bek Berisha nuk është se deputet, Gazmen Syre nuk është se është zyrtari i Zyrës, vës 3 emra për të përmendni. E ai ka kalkulu edhe e manipulon opinionin si çka kaq është domi si po i bëhet buxhetit. E ku është domi si o bë 16 vjet si ka pagu kur gjë? Kur se përmend atë punë? Si duhet tash të futet në binar drejt kjo çështje? Ka pasur diskutime, ka pasur opinione se duhet ndërprerë një herë të ketë një moratorium të fillohet nga fillimi. Cilat janë sugjerimet tuaja? Sugjerimi jam është qeveria mas parë duhet ta shqyrtoj pjesën e përfitimeve. Përfitimeve. Nuk do më thonë se si duhet ta merrni pension. Po me këtë po stimulohet papunësia, po rritet statistikat, po lëshon zyrtarisht, po lëshon punën. Ka shembuj ndryshëm. Çe krahasia çka ka vënë? Pse hin praktik mu pagu, falni edhe disa minuta për jamar. Paguhen familjet dëshmorëve. Pse paguhen? Logjika është sepse po ti shkon gjallë ai si ka ra dëshmor, kish punu dhe kish pas të ardhur për familjen e vet. Atëra kompenzohet. Pse invalidi paguhet? Në shkallë të invalidit, se nuk mund ta jap kontributin e vet 100% se është invalid. Nuk janë kontestuar këto në masë. Po pse të na? Ata që janë shkruar rreshtë. Në vende tjera, mas pari ne kemi arsyti kompenzojmë veteranët sepse gjithë janë vullnetar. Kur se ka detyru, ka pas kurajo, ka pas guxim, ka pas ndjenja patriotizmi, është ofru, e ka rreziku veten, familjen, edhe ai si vullnetar. Se konteston askush të thotë se duhet paguar. Po nuk është pensioni që forma kuracisë. Për shembull, shteti ka mujt ti simuloj me punu veteranin. Si? Kuraci me ligj i kanë marru, ata i quajnë zadrugat të veteranëve. Apo bizneset vogla të veteranëve. 5-6 veteranë janë mbledh, si janë taf për punë, edhe shteti ja ka mundësu që ta hapen një biznis të vogël për punimit mishit, dikush një fermë, dikush një plantazh, edhe shteti ja ka dhënë tokën për 99 vjet, ja ka dhënë grant, një subvencion, edhe sot ka panajire në Kroaci organizohen çdo vit kur festohet, shënohet stuhia, është panajiri i kooperativave të veteranëve. Edhe ata i prezantojnë produktet e veta. Se si bëhet këto? Keni qenë edhe vetë kryeministër? Keni udhëhequr me Severi? Tash është koha. Duhet të shqyrtohet kjo, që stimulohen veteranët të punojnë, të cilin bizneset vogla, bashkarisht, të jenë aksionarët një biznesi. Pikërisht se ka pasur kritika që politikanët s'mundin të bëjnë këto, tash po i shpërblejnë në mënyrë tjetër. Me s'ka dash kusht ta ndëgjoj as bisedojmë mu. Nuk i ka dhënë serioziteti mu si të trajtohen ta. Sa objekti i shtrisë, për shembull Prishtinë, e kem kazermën në Vranidol, kemi kazermën Matiqan, kemi kazermën Asion të Braktisën. Sa objekti është mëse? Një objekt e jap për një punëtori të vogël veteranëve, një tjetër, kështu sa tokë është e papërpunuar. Ka shumë forma të cilat qeveria duhet t'i gjejë, t'i stimuloj veteranët me punu. Ka ndërkohë që të bëhet kjo? Ka kohë, se s'ka kohë. Domethënë, ka kohë. Si mund bëhet tash kjo propozimi? Si dalim nga kjo? Tash kemi 20.000 trajshëm për shembull. Të pretenduar. Po, të pretenduar. Nuk unë e mi marë përgjithsinë se është me më dënu mua apo kënd tjetër si është i rejshëm, pa ja vërtetu si është i rejshëm. Duhet këta të vërtetu 20.000, se cili të kaloj, qysh i kanë shpërndana për gjykatat themelore, se cilin mi thirë, edhe mi vërtetu a është i rejshëm, a është vërtet i rejshëm. Individualisht se cilin duhet thirët nga organi. Jo nga një prokuror, po nga prokuror të komuna, dhe më thonë, gjykatat themelore, edhe atër vim dhe të një listë konkrete, me një dëshmi, me një vendim, me një konkludim si filioni është i rejshëm. Kur vim të si është i rejshëm, kush i ka bota të rejshëm? Edhe në është i mbledhën dhejtë si i ka bo njerit rejshëm. Edhe në gjykatat të pse u boj rejshëm. E të kom thonë pare. Apo të ki ditë i marrë vesh, më ki djallë dajs, apo djallë tezës, e më ki bo. Ato duhet të vërtetohen. Dohon, kë, gabimi maj madh, dami maj madh, si u ka bo,
është falë njeri i rrejshëm, sa i di une, me qindra i di personalisht si një une, personalisht, si jem kohën veteran dë vërtet, matë madhe veteran se une, se shumë kusht tjetër. Edhe gjykata themelore ja ka kthyer mbrapsht aktakuzën për përmirësim dhe qartësim prokurorisë specialit Kosovës. Si e keni parë këtë veprim? Po kjo thjesht, gjykata ka njerëz si mendojnë me kokë vetë, din me lexu, janë jurist, janë profesionist, edhe unë besoj, i kom pas qarimet, tuk sot në përmirësim edhe sqarim, domethënë, edhe i lexova këto ditë, domethënë ato sqarimet, dhe ta sqarojnë, po prap edhe kjo po bëhet në presion. Prapë prokuroria po vjetë presion, sa gazetari, kolegët juj, mediumet të e thirë prokurorin, kur do të qitni, kur do të kryni, po le në të punojnë. Ata pse duhet ndikohen ata? Po, mos ndikohen. Interesimi i opinionit është interesim për ata. Këtë kjo me presion, këtë kjo të agut, përsa po thëmë është e kompromitume. Ata po thënë që presioni ka nga politikanet, kryesisht. S'ka drejtësi, ku ka drejtësia, vendim të drejtësisë, ne dharë zoti shpejt vinë në stad kur asë nuk ndikohen, asë nuk komentohen, asë nuk shpejtohen, po vetëm respektohen. Ju do t'i përgjigjeni deri në fund? Po, menzi pres, jo më i përgjigjeni, menzi pres, dhe thonë që të shohem, unë du t'a pastroj vetëm. Nuk mund t'a pastroj me këtë intervjist, asë nuk pretendoj t'a pastroj, po në gjykat. Po kisha pas dëshirë me qenë aj si e ka hartu këtë akaut. Më bafashu me 12 neve. Por që heroj i këti venit, s'pas ka qenë heroj bash. Është protestuar 3 javë me radhë, është protestuar, ju kështë përmendur edhe emri edhe ju, si keni para ato protestë? Unë e thashtë në fillim që në kështë të letë e kom pasi fyrje. Nuk ka fyrje më të madhe se dikush një kolegi ju me ta majtë pankartën, fotografit të ime dhe me më qujtë aty mu trafikant, veteranve. Është shumë e ronë, po demokracie, mi ka drejt, a i mendon që ashtu, letë mendoj, po gjykata është si duhet vërtetoj. Unë veç bëjë thirrje që njerëz të kemë durim, është njësi proces, të kemë pak besim drejtësi, le drejtësia të merret me punë vetë, atë e shohim, qoftë Agim Ceku është i fajshëm, dënomni, pse jo, dëshmova se jam i fajshëm, unë e pranoj. A duhet ndalur njëherë pensionet derisa të verifikohet gjithçka? Nuk është punë im, ja, po mendoj se është vendimi duhet të verifikohen. Masi të verifikohen të ndalen, ati si del si është i rreshëm, masi të konfirmohet si është i rreshëm, ti ndalet dhe detyrohet t'i kthej. Te çështja kishim lajmin javën e kaluar, pra u fillua procedura për transformimin e FSK-s drejt ushtrisë së Kosovës me ndryshimet në kuvend, pra jo nëpërmjet kushtetutës, por me ligje. Keni qenë pra nga ditë e para pjesë e këtij procesi, si e patë, çka prisni, cilën dinamikë është? Kjo t'jem pëlqen më shumë. Kjo tjetra nuk ka imponuar. Ishte një prej ditëve më të mira, kur në parlament më në fund erdhë kjo çështje e renditës, edhe kur e pam se gjithë spektri politik është i nizeri kur është pyetja ushtria, gjithë komunitetet tjera përpas komunitetit serbian, edhe vërtet një diçka që kishim dashur ta shohim për çdo çështje të interesit kombëtar, ta shohim një unitet çfarë e pam aty në parlament. Dhe kjo është punë e mirë. Kjo është punë e mirë. Po është një debat kush ka merita, kush s'ka merita më shumë. Kush ka merita më shumë? Merita, thjesht kësaj pune, ton kanë kryer punën e vet, kanë kryer punën e mirë, domthonë e kanë pas punë për këtë punë, më ndodh. Po i ka ardhur koha kësaj punë, thjesht i ka ardhur koha, mos ka pas pritje. Ne mos të harrojmë, më shumë ty merita i takon vetë FSK-s. Vetë FSK-s sepse FSK-ja vazhdimisht ka prodhu argumente, shumë prova, i ka dokumentuar ato prova dhe ka dëshmu si organizat është organizat mas pari me një pjekuri edhe organizative, edhe operacionale, edhe institucionale, që mund të me kalu në ushtri. Ka dëshmu duke dëshmu që është organizat profesionale, gjithë përfshirëse, shumë etnike, edhe e gashët për gjithë tjilë. FSK ka demonstru një durim strategjik, pa pas asë një moment thyri, apo dobësim të moralit, apo humbje shprese, apo shgënjim, në asë një moment, dhe më thonë, ka qenë stëjken, dhe në kundër të kur nuk i ka pushu, apo i ka nalë intensitetin e përgaditjeve për këtë ditë, duke ba planin gjithë përfshirës, transformimin, planin e afat gjatë, afat shkurtër, dokumenta strategjike, dokumenta doktrinare. Thjesht,
kjo është ajo merita dhe ka dëshmu si tani vërtet është pjek për këtë punë. E dyta, merita ju shkon edhe partnerëve tonë strategjik, gjithve, përveçantisht edhe Bashkuar të Amerikës, edhe sekretarit Matis, i cili me ardhen detyrë edhe kur o ballafaqume FSK-n, është çudit si Kosova ende s'ka ushtëri. Për të mirë. Jo, është kalu, po. Merita është edhe e gjithë procesit përpara, dhe qeverive përpara, edhe sidomos të rishikimi strategjik sektorit sigurisë. Mos ta harrojmë se ky projekt nuk është vetëm si është dëshirë dikujt apo i ka rënë mend dikujt që Kosova ta ketë ushtri apo duhet ta ketë ushtri. Por është bën sa të një studimi të thellë, gjithëpërfshirës, me ndihmën e ekspertëve të nivelit më të lartë të Pentagonit bashkë e ke bërë këtë proces. Dhe nga ky proces ka rezultuar nevoja që Kosova ta ketë ushtrin, edhe çfarë ushtrie, çfarë strukture, çfarë detyra. Kështu që dhe atëherë është zhvilluar një betejë e ashpër diplomatike që të arsyetohet, të argumentohet edhe NATO dhe partnerëve që ata të pajtohen po Kosova duhet ta ketë ushtrin. Dhe nga 2014 ushtria e Kosova, po FSK-ja e ka kaluar Rubikonin në 2014. Nga e ditë, kur nuk ka qenë çështje a do të bëhet Kosova me ushtri, po kur do të bëhet. Vetëm kur do të bëhet. Ka humbur këto 4 vjet? Presidenti tha ka mundur 2014 në Ka mundur, po që? Së bo. Nuk po hinë ato. Edhe ju besoni se ka mundur edhe atë? Unë shumë besoj si ka mundur. Shumë besoj. Në mënyrën si po bëhet sot? Ja, ka mujtë më bo ma mirë. Edhe ma mirë. Ja, ma mirë. Me ndryshime kushtetuese. Po, atër ma mirë. Ka mujtë më bo me ndryshime kushtetuese, po së bo. Jam i bindur për këtë punë edhe kam qenë akter. I shumë bisedave, i shumë gjare. Ishte çështja se su pranuan mandatet e rezervuara. Po, si kompromis. S'po hyjane, s'po du më hinë këto debate politike, po e di si ka mujtë më bo, shumë letë ka qenë më bo, ka mungu vullneti, ka mungu serioziteti, edhe i natët pak ishin para zgjedhje kuj për metet merita, krediti, kush mund të përfitu në sajtë kësaj. Partitë politike kanë kalkuluar. Punë tana që shqibojmë na, po. Po, ndërmon, ta që i ka ardhë momenti. Na kujtohet, gjithmonë, për ati, kër e kem pasi hupja i moment, ne e kemi shtina gjendë planin B për mos ndryshim kushtetuese. Partner ton, edhe pak dorim. Iniciativa e presidentit e ka drillë pak këtë çështje, e ka kthy në agjendë, e ka kthy në prioritet, dhe atëre faktor tonë ndërkombëtar na thanë si nuk na keni bind, si keni shtjerë gjitha mundësitë si serbë nuk do ta votojnë. Duhet na bindni. Kërkuan afat shtesë. Po, edhe na shkoja afat. Për atë arsye u mund të shih edhe vendim, edhe nga presidenti e tjerë, të bëjmë disa hapa konkret, edhe në fillimisht qoftë është e mirë, t'i bindim ata, po në qoftë se s'binden serbë, atër t'i bindim partnerën tonë, se s'ka gjasa mu bindë. Edhe në zyrën e prezidentit, në bashkë me ministrinë e FSK-s, në qeverinë, janë formu trupa konkret, grupet punës konkret, të cilat e kanë udhëheqë këtë proces, duke zhvillu platforma konkrete, edhe të mesazheve diplomacisë publike, edhe mesazheve publike, edhe takimeve, edhe publike konfidenciale, edhe në FSK prodhime të argumenteve të përditshme, edhe në fund u bindë dhe faktorin ndërkombëtar tash si serbët thjesht nuk ka gjasa që ata ta votojnë sepse nuk lejohen, jo pse s'dojnë, se na bisedojmë me ta se kolegi kem. Nga Beogradi. Po, nuk nga Beogradi. Edhe qysh janë serbët, i kem lexuar dhe i kem kuptuar, ata disa kom thonë në taktik janë shumë të zot, po në strategji janë humbsa. Një element që po e thëmë të është ndashtë mas pari, tashti, ata zgjedhen me veprim taktik që ta zhveshin FSK-n nga elementi serb. Edhe t'ja hekin FSK-s argumentin më të fortë në arenën ndërkombëtare që ka që është multietnike, edhe që mbrana vetës ka serbe, po njihen mirë serbët aty. U të hashen disa. Po, ndërmurën këtë operacion taktik dhe ja arritën. Na i heken, 53 serbë na i ka hek fatkeqësisht, na i heken. Po me këtë operacion taktik, ata e bindën faktorin ndërkombëtar si se kanë jetë me të pranojnë, edhe atëre thjesht në argumentin më të madh ja dhanë faktorin ndërkombëtar, e bindën ata, e atëre thanë
pajtohem, shkonim... Tërthorazi punuan në të mirë të formimit të ushtrisë me këtë veprim. Si kanë vepru, gjatë gjithë historisë kanë vepru kundër e vetë, në ato afatgjate, plane afatgjate, gjithmonë kanë dështu, janë dalë humës, a kështu, me ta bona i dëllaver, janë të zëtë. Po, ju kthehet bumerang. S'ka me të ndalur, dhe me thënë me... Kjo është procesi i pakëthyshëm. Pakëthyshëm, do ta kemi ushtrinë. Pas çfarë afati kohor? Apo mund të llogarisim nga miratimi i ligjeve që ushtria është formuar, pastaj kapacitet. kapacitet. Gjatë procedura në parlament, ne llogarisim që do të gjatë afër 1 muaj. Tani është interesim shumë i madh, i gjitha grupet parlamentare të japin kontributin e vet. Pritet që të kemi shumë amendamente në këto 3 ligje, edhe duhet ato të harmonizohen edhe të miratohen amendamentet në komision. Atëherë ai komisioni formon një raport. Ai raport shkon në komisionet përhershme, në 4 komisionet përhershme, duhet të kalojë edhe në komisionet përhershme. Aty e kem pak është një komision i përhershme, është komisioni për drejtat dhe interesat e komuniteteve, ku janë një numër 4 apo 5 janë serb, të cilët do ta kundërshtojnë, po besoj se me shumicë votash nuk kam dyshim se do të kaloj, po mund me pas pak ndaj të lashtë të vogël atë komision, po jo se blokohet ky proces. Dhe pastaj do të trajtohet si çdo ushtri e çdo shteti tjetër. Do të trajtohet. Pavarësisht emrit që pritet mos ndryshojë të bëhet ushtria e Kosovës, por në mision... Po emri do të FSK zyrtarisht është, po na e quajmë që unë ti po e quajmë ushtria e Kosovës, ajo fakt është ushtria e Kosovës. Mund të shtihet edhe në ligj kjo, që një shembull po ja japi konkretisht ndoshta edhe deputetëve. Kroacia, prapë përthina në Kroaci. E njëri shumë mirë. Kategori kushtetuese ka forcat armatose të Republikës Kroacisë. Po në ligjin për mbrojtjen, të cilën nani ku tashmë do ta kemi ligjin për mbrojtjen, shkruan që i definon forcat armatosura, edhe shkruan forcat armatosura të Republikës quhen edhe ushtria e Kroacisë. Ashtu shkruan në ligj. Mund të bëhet edhe në Kosovë njëjtë? E kem shembullin konkret, pse mos u bë? Ligj është ai. Ne kemi sot ligjin i cili definon forcat armatosura, FSK thotë që është ushtri kombëtare etj. Po dhe vazhdon në fjali. FSK-ja quhet edhe ushtria e Kosovës. Dhe kjo mund të hyjë edhe në ligj dhe të kaloj pa të lashtë. Unë e kisha shtin në ligj. Sepse është ushtri, është misione ka ushtri, karakteri ka ushtri, roli, gjithçka do të jetë si çdo ushtrie tjetër. Këtu pak konfuzion po futet në opinion. Po thonë, ushtria e Kosovës bëhet për 10 vjet. Kur që s'bëhet për një ditë. Po është një plan i zhvillimit, do të thonë diçka duhet trajnime, duhet pajisje, duhet blerje. Do të thonë me 10 vjet kompletohet ky far projekti që është bërë, si projekti në ndërtese. Po, FSK-ja bëhet ushtri, ditën si hyn në fuqi ligji i ri për FSK. Sepse në dispozitat kalimtare shkruan me hyrjen në fuqi të ligjit, do thonë shfuqizohet ligji aktual. Edhe ti, çfarë ditë je ushtri, edhe ki kompetencat e ushtrisë. Pra, nëse ndodh kjo brenda 1 muaj, brenda 2 muajsh, nga ajo ditë kur nënshkruhet ligji, ne mund të themi se e kemi. Kur del 15 ditë pasi del në gazetën zyrtare, ne kemi ushtrinë. Ajo çfarë është, me çdo pushë si i ka, edhe merr detyra me takat si e ka, dhe fillon ndërtimi nga dalë si 4x4. Po ajo është ndërtesë, është fakt. Kështu që nuk është pak po sjell huti dhe po mpysin njerëz kështu. Atë pak po zhenia i për 10 vjet pas kam u bë për 1 muaj, për 10 vjet po bëj. Jo, kam u bë për 1 muaj. Po për 10 vjet do ta ndërtojmë, nëse kemi buxhet ndoshta edhe më shpejt. Po është një plan që duhet ta respektojmë. Është një plan i marrur me faktorin ndërkombëtar. Është zotim ndaj faktorit ndërkombëtar, ne duhet të sjellim si partner serioz, edhe duhet bashkë, gjithaj kemi bërë bashkë me ta, dhe duhet ta vazhdojmë. Nga partnerët nuk ka ndonjë pengesë në këtë rrugtim. Nuk ka. Janë hequr gjitha dilemat. Po. Për fund e paralajmërova, pra jemi në një fazë që po quhet finale të dialogut me Serbinë, por nuk kemi dakordim pra të palëve, duke filluar nga presidenti me kryeministrin ose qeverinë, flitet për korrizim kufish në njëra anë nga presidenti, flitet nga kryeministri, siç e kisha edhe në studio një ditë më herët, absolutisht është jashtë çdo diskutimi ndryshimi i kufive, po ashtu për kush duhet udhëheq, po ju pyes me shkas keni marrë pjesë në procesin
e Vjenës, një ndër kontribuesit kryesor në ekipin e unitetit, si po e shihni si proces? Unë e shoh si proces domosdoshëm arritje një marrëveshje me Serbinë, domosdoshëm. Sepse pa marrëveshje lufta s'ka përfunduar. Luftat nuk përfundojnë kur ndalen armët, por kur të nënshkruhet traktati i paqes. Ne jemi dëshmitar të kohës tonë se çdo luftë ka përfunduar kur nënshkruhet marrëveshja. Lufta në Kroaci kur nënshkruhet marrëveshja e Erdutit, lufta në Bosnjë Daytonit, lufta në Maqedoni marrëveshja e Ohrit, lufta në Preshev marrëveshja e Konçulit. Çka po them? Çdo luftë përfundon derisa nuk shkruhet marrëveshja. Marrëveshja e Kumanovës është që i ka dhënë fund luftës Kosovës. Lufta e NATO-s me Jugosllavinë, marrëveshja e Kumanovës. Ajo ka qenë lufta e NATO-s, edhe aty u ndërprej lufta, u ndërprej armiqësitë. Derisa nuk nënshkruhet një marrëveshje përfundimtare, atëherë është edhe paqja e brisht, edhe ardhmja e pasigurt. Kështu që është e domosdoshme të nënshkruhet një marrëveshje edhe atëherë me janohet edhe rreziku i përtrirjes, sepse rreziku është gjithmonë permanent. Na kemi garant këfore, kemi NATO-n, po na duhet të arrijmë një marrëveshje që garanton paqen, sigurinë, stabilitetin edhe pa prezencën e tyre. Kështu që unë duhet kemi të hapur që kemi edhe korrigjim kufish, që të ketë. Unë nuk korrigjim varet kush ka përmend korrigjim kufish, po një prej pikave është që dy vendet pajtohen që të formohet komisioni për demarkimin, për demarkacion. Edhe aty mund të pas korrigjim. Për shembull që dy raste, ndoshta opinioni nuk i din, po ura te Brnjaku, ura mbi lumin Ibër, është një urë atje, se kalon nënën tjetër, kufini bjen përmes urës. Vija kufitare e dan urën në gjystë, aty duhet korrigjohet. E kemi në Karaçev, vija se ka vendosur këfori, për 100 metra, rruga si kalon, 100 metra i takon Serbisë, nuk mund me kalu asaj rrugë, po duhet tash të ndërtuar, këfori ka ndërtuar një bypass, po tash kërkohet një rrugë tjetër me shkakun e 100 metra. Kështu që ka më pas, e kemi majën e Pançiçit. E kemi majën e Pançiçit. Ka këtu elemente si duhet diskutohet, po njëna për çështje. Në këtë traktat paqes duhet mas fort njohja ndërsjellët, zotimi se do të Spari duhet na njohë Serbia, thoni ju. Po, normal. Në këta kufi, në këta kufi, me ta si jemi. E dyta duhet çështjet e kaluarës, për shembull të pagjetur në rend parë, suksesioni, pensione, dokumentacioni, sa shumë që duhet. Gjitha të jenë pjesë e marrëveshjes. Çështjet aktuale të arsyen këto marrëveshje të tjera, çështjet e të ardhmes, bashkëpunimi, menaxhimi i rrugë kufinit, bashkëpunimi për luftën kundër rrezikeve transnacionale si terrorizmi, kontrabanda, këto shkojnë duhet me qenë pjesë. Kështu që kufit janë një kapitull i kësaj marrëveshje. Ka gjasa që lugina e Preshevës të bashkohet me Kosovën? Kush është ai që nuk e dëshiron një gjë të tillë? Është realiste. Zoti që të ndodhë një gjë të tillë. Është realiste që të presim nga Serbia që të na jap edhe luginën e Preshevës pa e dhënë diçka? Që gjitha projektet ma kanë fillu me një ide, me një ëndër dikujna dhe fund generalizu. Zoti Agim Ceku, ju falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit. Ky emision mbështetet nga Birra Peja, Alba Ceramika, Jysk dhe Kava.